Zoti Balliu. Kur të mbaroj, pra, tani jemi në diskutim. Ju lutem, uluni! Nuk jemi në procedurë, nuk kemi procedurë, jemi në diskutim. Rendi i ditës përfundoi, nuk jemi në proces votimi, nuk jemi në... Nëse keni ndonjë propozim për ndërprerje seance, vetëm ajo është, ajo ngelet. Po, s'ke. Atëherë, meqenëse nuk keni, nuk ka procedurë. Zonja Balluku, fjala për ju. Ju lutem, uluni! Ju lutem, uluni! Do ta marrësh për procedurë kur të jetë momenti për procedurë. Tani jemi në diskutim. Ju lutem, dëgjoni diskutimin. Ose lini sallën, zoti Bardhi. I nderuar Kryetar i Kuvendit, Të nderuar kolegë deputetë, Përpara se të nis prezantimin e buxhetit sektorial për Ministrinë e Infrastrukturës dhe të Energjisë, 11 programet që ajo përfshin, dëshiroj të them disa fjalë që ua kam borxh mijëra qytetarëve që më kanë besuar përfaqësimin e tyre. Më duhet të them disa fjalë jo për të kompensuar baltën, aludimet, gjysmë të vërtetat dhe gënjeshtrat e thëna me bollëk këto kohë, por për detyrimin që kam ndaj kujtdo në këtë vend që beson te puna dhe jo tek balta. Nuk do dëgjoni kurrë nga unë akuza, sharje e as kërcënime për drejtësinë e re, edhe kur preken personalisht. As lëvdata e himne, pasi besoj thellësisht se kjo drejtësi e re, e dalë nga reforma, produkt i vullnetit politik të Partisë Socialiste dhe të Edi Ramës, është duke kryer misionin për të cilin u reformua, patjetër me pikat e saj të dobëta, me pikat e saj të forta, por si gjithçka e re, konsolidohet dita-ditës. Nuk do më dëgjoni kurrë të merrem me prokurorë e gjyqtarë, pasi secili prej tyre bën detyrën ashtu si e gjykon. Nuk do të prononcohem kurrë për çështje nën hetim, pasi ato kanë rrugën e tyre, të cilën do e ndjek me diskrecion të plotë, derisa e vërteta të marrë formë të prerë, cilado qoftë ajo. Por, unë si të gjithë kolegët e mi të Partisë Socialiste, mbështesim reformën në drejtësi dhe produktet e saj, edhe kur prekemi personalisht, pasi ndryshe nga sa thoni e mendohet, Partia Socialiste është një formacion politik serioz, i vetmi në Republikën e Shqipërisë, ku fjala e secilit dëgjohet dhe fjala e secilit ka peshë. E ajo reformë ka marrë mbështetjen e çdo socialisti. Ndaj, në respekt të plotë të misionit të saj, nuk kam asnjë koment. Çështja qëndron se ju, të nderuar opozitarë që më ndiqni nga kafja e Parlamentit në këto momente, keni dy standarde për sa i përket reformës në drejtësi dhe për sa i përket SPAK-ut. Kur SPAK-u thërret Saliun dhe lozni kukamçefti me zarfin, i cili është zarfi që pret 15 vite populli shqiptar për drejtësi, për një vrasje shtetërore në 21 janar, atëherë SPAK-u ndikohet nga Edi Rama. Kur SPAK-u thërret Sali Berishën dhe e mban me arrest shtëpie për ditë e për muaj, Zoti Shehaj, të tërheq vëmendjen. Dhe më pas, kur sot është i pandehur në GJKKO për korrupsion pasiv të zyrtarëve të lartë, atëherë Edi Rama e ndikon SPAK-un. Por kur, sipas jush, Sigurisht që do të flas për të gjitha, po ti ule pak atë zërin se e ke shqetësues në decibel. Merret me maxhorancën, atëherë ju bëheni martirët e drejtësisë, bëheni britma dhe klithma e saj. Deputetë opozitarë, detyra e një opozite është oferta politike e saj, ndryshe nga oferta politike e maxhorancës. Rotacionin, që kaq shumë e doni, nuk mund ta bazoni me patos se kë do të kapë SPAK-u nga maxhoranca. Jeni kthyer në një tifozeri sedentare, që i lutet Zotit aman t'i heqë SPAK-u këta që të vijmë ne. Por rotacioni bëhet me votë dhe jo me lutje e duartrokitje. Sot buxheti i 2026-ës që prezantohet në këtë sallë është premtimi i mbajtur i ofertës politike të Edi Ramës. Kush është alternativa juaj? Çfarë u ofroni ndryshe shqiptarëve? Partia Socialiste është e vetmja parti që ka një ofertë politike sot për vendin. Ju keni emrin Partia Demokratike, por me demokracinë brenda partisë nuk keni lidhje. Tek ju për të qenë pranë faraonit Sali, duhet të jesh humbës, duhet të mos kesh shtyllë kurrizore, duhet të jesh një kameleont politik, i cili ndryshon ngjyrë dhe formë. Pika 1 e Rregullores, për shkelje të përsëritur. Jo, është duke folur, çfarë mundesh, këtu nuk është kafene. Zoti Shehaj, nëse do të vazhdoni të prishni seancën, do të vijojmë me masat disiplinore, sipas Rregullores. Zoti Shehaj, uluni! Keni marrë dy masa, ju lutem, nëse vazhdoni, do të merrni masën e tretë, që është heqja e të drejtës së fjalës për ditën e sotme. Nëse vazhdoni, do të merrni masën e tretë. Zonja Balluku. Faleminderit. Partia Socialiste është e vetmja parti që ka një ofertë politike sot për vendin. Ju keni emrin Partia Demokratike, por demokracinë brenda partisë nuk keni lidhje. Tek ju, për të qenë pranë faraonit Sali, duhet të mos kesh formë, shtyllë kurrizore, të jesh një kamaleont që ndryshon madje qëndrim politik edhe brenda 24 orëve. Është normale ndoshta për llojin tuaj që të bëni këtë lloj opozite, që për të thënë të drejtën nuk është se nuk na vjen për shtat. Por, jo. Edhe ne do të dëshironim një opozitë më të mirë, një opozitë serioze, një opozitë që nuk e ka luftën personale me askënd, por e ka luftën ideologjike. Ja që nuk e kemi këtë mundësi, dhe unë personalisht e kam shumë të qartë pse jam në një sulm personal që nuk më ka nisur as sot, as ditën që shkova në SPAK, por ka kohë që më ka nisur. Pasi ju nuk e falni as suksesin politik, edhe as njeriun që punon. Madje, ju nuk i falni ata që dallojnë as brenda radhëve tuaja, pa përjashtuar askënd nga ky krah. Ju nuk falni 8 humbje në 12 vitet e fundit. Dhe ju, përmes sulmeve personale ndaj secilit prej ne, pa dyshim mbuloni dështimin tuaj. Dëgjova këtu një thirrje pak më parë dhe më bëri shumë përshtypje. Dikush u ngrit nga radhët tuaja dhe tha të mos merremi me familjarët. Seriozisht, kur e vendosët këtë akt etik? Na njoftoni dhe ne, sepse ju nuk merreni thjesht me familjarët. Ju keni ngritur të vdekurit nga varri dhe i keni sjellë nëpër foltore e nëpër parlamente. Unë jam përballur, kjo është hera e tretë, më duket? Zoti Shehaj, zoti Shehaj, po prishni seancën, po pengoni. kolegët të flasin, keni marrë dy masa. Masa e tretë është heqja e të drejtës së fjalës dhe pastaj mos thoni “nuk ka hapësirë për të folur”, sepse, nëse ju thyeni Rregulloren, unë jam i detyruar ta zbatoj Rregulloren. Nuk mund të përdorim një standard të posaçëm për ju dhe një standard për të tjerët. Kështu që, ju lutem, nëse vazhdoni, ky është paralajmërimi i fundit, do të merret masa, do t'ju hiqet fjala për ditën e sotme. Dhe nëse vazhdoni më tej, atëherë, zoti Shehaj, në bazë të nenit 64, pika 2, ju hiqet e drejta e fjalës për ditën e sotme. Ju lutem, uluni, për të mos kaluar te masa e katërt. Ndjesë, zonja Balluku! Unë me shumë prej jush jam përballur politikisht dhe jam përballur në fushëbetejë, aty ku duhet të dalin dhe të përballen burrat. Dhe shumë prej jush i kam ulur në gjunjë, si ai që ulërin... Do vazhdojmë kështu? Zoti Shehaj, keni përsëritur disa herë shkeljen. Në bazë të nenit 64... O Agron, nuk bëhet politika me selfie, Agron, nuk e bën dot me selfie. Ju lutem, largohuni dhe lini sallën! Jeni të përjashtuar nga seanca. Të duhet të dalësh në shesh të burrave të fitosh, nuk bëhet me selfie. Zoti Shehaj, ju lutem, lini sallën! Nuk do bëhesh kurrë, do ngelesh pronar i call center-ave. Kaq do ngelesh, nuk do bëhesh dot politikan. Do jesh një pronar i vogël i call center-ave, që nuk paguan sigurimet shoqërore dhe i mban ata djem e vajza me rrogë më pak se minimalja. Nuk bëhesh dot politikan, Agron, po nuk dole në fushëbetejë. Nuk bëhesh politikan me Facebook, Agron. Duhet të dalësh të takosh njerëz, Agron. Nuk jemi në call center këtu. Zoti Shehaj, ju lutem, lini sallën! Keni marrë masën disiplinore të largimit nga seanca. Flit o si burrë. Ju lutem, dilni! Ngele si soprano, flit si burrë. Zoti Balla ka kërkuar fjalën. Ndjesë, zonja zëvendëskryeministre, ka një ndërhyrje për procedurë. Zoti Kryetar i Kuvendit, keni dhënë një masë që deputeti të largohet nga salla. Katër. Po pra, masën e fundit iu referova. Kërkoj të bëhen 5 minuta pushim, derisa deputeti të largohet, për të vazhduar normalisht seancën. 5 minuta pushim, për t'i dhënë mundësi deputetit të lërë sallën.